Rojnera Hajati do të përfaqësoj Shqipëri në Eurovision me këngën sekret e cila është pritur mirë nga publiku. Me gjitha të ka patur disa zëra kunder të citve gjithmon këngëtarja u është përgjigjur. Së fundmi, për mes një postimi në Instastoria jo ka thënë se nuk do të afitoj kur këtë kompeticion muzikor dhe asë që e mendon këtë gjë. Rojnera është se kënga e saj nuk flet asë për drog dhe asë për 500 goca që mund të ishë tisësh me Ferrari. Si pas këngtarës është turp që shqiptarë përdorin gjutë të jëllë ndaj njëri tjetrit. E si është puna, kam pas sa përgjigje për këta, por zoti i kalon si mbetje ekologjike dhe duke që në gjallë. Edhe mbi të gjitha më dhjenë turp të shohin të tjerë që shqiptarë përdorin gjutë të jëllë për njëri tjetrin. Ne përfundimish kemi shumë probleme të pas gjithshme me vetën tonë që arrim në këto grada. Unë nuk do të afitoj kure, Eurovisionin dhe as me ndojë por mbështetja nga artistët, që unë kam dimuar pa fund shumë për i tyre, ka që një pa dhugaritëshëm. Më mbushen syt me lotë kur njerëzit e mi përdorin këtë gjuhë rejtjeje, mbi një këngë që nuk flet as për drogë, as për 200 shampanja dhe as për 500 goca që mund të i shëtisësh me Ferrari. Unë po njësën për Itali se kemi provat e fundit me baletin, ka shkruar kështu Rënela Hayati.